Miqtë publial, për shëndetit do t'jemi për sëri së bashku dhe në këtë ditë për t'u njohur me parashikimin e yjeve për katësishme një parashikim astrologjik të një ditët e për të rëndësishme ku bëhet fjalë për fundin e një muaj për katësishme datën 31 korik 2022 dhe me fillimin e muajt gusht. Juftojmë të abonojni në kanalin ton të YouTube, në Publial për duke bërë subscribe, duke ndjekur parashikime tona të astrologut italian Paolo Fox, por dhe të videove apo materialeve tona entertainment, qëndroni me ne në vijim. Kjo datë do të jetë tepër e rëndësishme sepse sikurse dihet vërtet kemi qenë një sezon veror tepër intensiv ku kemi munduar që të heqim të gjithë negativitetin ton duke u relaksuar në disa çaste, qoftë në botën profesionale apo dhe duke u rritur personalisht, duke patur më shumë pozitivitet. Të 12 shenjat kanë patur një periudhë relaksuese dhe tepër të mirë. Nga krau tjetër në aspektin financiar po shqetësoni të gjithë ju së bashku duke menduar se si do të jetë perspektiva e muajit të ardhshëm. Tu do të jemi së bashku për t'u njohur jo vetëm më pas me videot e tjera në Publial për t'u njohur me parashikimin në horoskopit mujor pasardhës, por gjithashtu për t'u njohur me këtë ditë tepër interesante se çfarë risish do të kenë të 12 shenjat zodiakale. Do t'i besohemi parashikimit të astrologut më të besuar europian, përkatësisht astrologu italian Paolo Fox, ekskluzivisht në Publial. Qëndroni me ne. Do të nisim me shenjën e parë zodiakale, me Dashin. Matja e një profili të ullët këshillohet të jeti fuqishëm, kur fluturoni do t'jeni në gjendje të arrini marrëveshje tepër të madhe. Nëse ndiheni të tronditur, merrni frymë thellë dhe përqendroni në momentin aktual. Çdo gjë do të realizohet në kohën e duhur. Një takim intim ju bën që të keni një vështrim të dytë në jetën tuaj personale. Nëse keni hezituar të jeni të përfshirë në një marrëdhënie romantike, kjo gjë do të ndryshojë. Demi. Miqtë janë një burim i suportit të jashtëzakonshëm, të afërmit e të dashurit tuaj i çmojnë aftësitë tuaja kreative. Dikush me zemër të hapur do mund t'ju japi një komision për një punë të madhe. E ndërkaq merrni seriozisht këtë projekt, pasi ky do t'ju çojë tek të tjerët që janë tepër shumë fitimprurës. Miku juaj i mirë ose partneri romantik ka lajme të mrekullueshme që do të sjellin dobi tepër të mëdha dhe pozitive. Ndërkaq që shkoa për të festuar, organizoni një shëtitje që do të përshtatet me interesat e të dashurit. Tuaj. Binjakët. Puna është stimuluese, njerëzit duan që t'ju përfaqësojnë me interesat e tyre. Mos u habitni kur të kërkohet të bëni një prezantim tepër të rëndësishëm për investitorët potencial. Aftësia për të komunikuar me njerëz nga sfera e gjithjetës do të jetë efektive. Ngarkoni një çmim të lartë për këtë shërbim, me ndërkaq shëndeti juaj po përmirësohet me hapa tepër të mëdhenj. Gaforia. Një praktik shpirtërore e spirituale ju mban të qëndrueshëm. Në vend që të kapeni në çështjet materiale, duhet që të jeni në gjendje të kënaqeni me gjërat e thjeshta në jetë. E në vend që të vazhdoni të bëni pazar, jeni të kënaqur të komunikoni me natyrën dhe të shprehni kreativitetin tuaj. Dikush që është i mahnitur nga ndjenja e shurdhër e humorit, dhe nëse jeni vetëm, duhet të shfrytëzoni këtë mundësi për të nisur një romans me këtë individ tepër të dashur. A jeni tashmë në një marrëdhënie të dashur? Atëherë, ju jeni më shumë fat për të patur një bashkëpunim kreativ me partnerin tuaj. Luani. Mos u mbroni ndaj një njeriu që ka qenë besnik i dhënë dhe i sjellshëm. Ju mund të jeni djegur në të kaluarën e retrospektivën tuaj, po tani jeni duke u përballur me një situatë totalisht tjetër. E derisa të hapni zemrën tuaj, do të jetë e pamundur të zhvillohet një marrëdhënie premtuese. Të keni më shumë kohë për aktivitetet që doni do të jetë e rëndësishme për shëndetin tuaj. E nëse kjo do të thotë të zgjoni gjysmë ore më parë duke shijuar një filxhan çaji, ashtu qoftë. Virgjëresha. Të dashura virgjëreshke do të jetë një kohë e mirë për të hyrë në një marrëveshje ose për të nënshkruar një kontratë. Ju do të jeni në gjendje që të krijoni një marrëveshje ku nuk do të kërkohet të punoni gjatë gjithë kohës. Negocimi për një paketë bujare për pushimet vjetore është e mundur. Fuqitë e shprehjes suaj janë tepër të forta. Shkrimi, arti, muzika, veprimi apo dhe bërja e zejtarisë janë të gjitha përdorime të mëdha për energjinë tuaj. Peshorja.
Shëndeti juaj po përmirësohet të dashura peshore, mos keni frikë të reduktoni orarin e punës dhe të kufizoni mundësitë vullnetare. Vetë kujdesi duhet të jetë përparësia juaj, duke u kushtuar me më shumë kohë njerëzve dhe aktiviteteve që doni, do të bëni një zbulim tepër të madh. Papritmas, madje edhe ngarkesat më të mëdha do të bëhen bezdit të vogla. Kur dikush mund të ushqejë gjërat për të qenë të lumtur, irritimet e vogla do të mbyten. Akrepi. Ktheuni në një hobi apo aktivitet që keni dashur që në fëmijë dhe do kash do të keni një zhvillim tepër të madh personal në rritjen e pikturave, shëtitjeve, kreativitetit apo dhe shëtitjeve me biciklet, gjithashtu dhe gatimit. Gjëja më e rëndësishme është të kultivoni entuziazmin tuaj rinor. Qëndrimi larg miqve cinik dhe faqeve të internetit mund të jetë tepër i dobishëm. Nëse po kërkoni për dashuri, do ta gjeni me një person të dhemshur. Dashuria do të jetë një burim i vazhdueshëm frymëzimi. A keni një partner? Jepini dashurin tuaj. Shigjetari. Në vend që të dilni çdo natë, kaloni më shumë kohë në lojra shtëpiake. Gëzimi i aktiviteteve private do të shqetësojë energjinë tuaj të shqetësuar. Fikni celularin tuaj, rregulloni mjedisin tuaj dhe përgatisni ushqime të mrekullueshme. Një institucion burokratik do t'ju japë suport financiar shumë tepër të nevojshëm. Nëse keni një të afërm i cili ka nevojë për ndihmë mjekësore, aplikoni në një program të veçantë ose grant. Kjo organizat ka fonde që mund të përmirësoj cilësinë e jetesës suaj familjare. Bricjapi. Flisni me zemër për të shmangur një keq kuptim të tmerrshëm. Nëse keni ofenduar dikë me një shaka të keqe, kërkojeni falje e ndjerës të sinqert. Gjithashtu mos u mundoni të justifikoni sjelljen tuaj. Merrni prosinë e gabimit tuaj dhe tregoni dhimbjen e dëmtuar të ndjenjave të dikujt. Ëndrat tuaja po zgjohen me hapa të mëdhenj, e ndërkaq që çdo herë që përjetoni një fitore, ju e vendosni shiritin më larg. Mos e bëni këtë gjë. Kaloni më shumë kohë duke shijuar frytet e punës suaj. Ujori. Mundësit profesionale janë më të bollshme nga sa kuptoni. Nëse kërkoni një pozicionim më të ri, jini të gatshëm të shikoni jashtë fushës suaj të tanishme. Një mundësi që përfshin hulumtime apo dhe restaurime, ja vlen të ndiqet. Peshit. Të gjithë sytë janë mbi ju tashmë. Merrni kohën që ju duhet dhe dashamirësinë, dhemshurinë dhe kreativitetin tuaj. Përdorini këto dhurata për të promovuar agjendën tuaj. Nëse jeni duke mbledhur para për një stretë të kafshëve apo duke shitur punën tuaj në një faqe interneti artizanale, publiku do të suportojë mbështesë për pjekjet tuaja. Aktivitetet frymëzuese ju ndihmojnë të përballoni preokupimet financiare.